A e ke menduar ndonjëherë pse quhemi shqiptar? Nga vjen kjo fjalë që sot e mbajmë me kaq krenari në zemër dhe në flamur? Dikur, shumë shekuj më parë, banorët e këtyre trojeve quheshin arbër ose arbëresh. Ata flisnin për vendin e tyre si arbëri toka e burrave të ndershëm, e maleve të forta dhe e besës së pathyeshme. Por koha ndryshoi. Pushtime pas pushtimesh, kufit u zhdukën, perandorit erdhën e ikën, por populli mbeti, dhe me popullin edhe gjuha. Në errësirën e shekujve, doli një fjalë e re shqiptar, një fjalë që s'ishte emër i dhënë nga të huajt, por nga vetë ne. Disa thonë se shqiptar vjen nga fjala shqip, që do të thot ai që flet qartë, sepse ndër vëllezër ne kuptoheshim pa përkthim. Të tjerë besojnë se rënja lidhet me shpendin e lirë shqiponjen, simbolin e fuqisë dhe krenarisë. Pra, shqiptar ai që ngrihet lart, që sheh qartë, që nuk përkulet. Kështu, mes errësirës së pushtimeve, një emër i ri u lind, jo për të na ndarë, por për të na bashkuar. Sepse ne nuk jemi thjesht pasardhës të një fisia një toke. Ne jemi pasardhës të fjalës shqip të atij zëri të qartë që s'u shua kur. Të jesh shqiptar nuk është vetëm emër. Është frymë. Është besë. Është fluturim.